Drejtuesi i lëvizjes për ngritjen e Partisë Demokratike, Astrid Patozi, ka nisur një tur të ri takimesh me demokratët në rrethe, pas një kohe jo të shkurtër të takimeve që themeluan lëvizjen në muajin korrik. Në një shkrim në rrjetin social Facebook, Patozi bën të ditur se është takuar me demokratë të Korçës, po Gradecit dhe Devodit, duke parë lajmëruar se në javën në vijim, turi do të vazhdojë në qytete të tjera. Fati i Partisë Demokratike dhe ardhmja e opozitës në përgjithësi në kushtet e një qeverisje të korruptuar dhe arrogante ishin në qendër të takimeve me përfaqësues të spikatur në vitet të demokratëve të Korçës, Pogradecit dhe Devollit gjatë kësaj fundjave. Ky tur shënon nisjen e një komunikimi të ri të lëvizjes për ringritjen e Partisë Demokratike. Në një tjetër paragraf, Patozi shkruan se demokratët duhet ta marrin vetë në dorë fatin e tyre. Ka një bindje të konsoliduar tek të gjithë që Partia Demokratike po humbet dita ditës teren për shkak të drejtimit të gabuar dhe nuk ka asnjë sinjal pozitiv që ky trend rrënues do të ndalet. Në të gjitha takimet u theksua nevoja që lëvizja për ringritjen e PD-s nuk ka më asnjë arsye pse të pres zgjimin e Lulzim Bashës dhe se demokratët në të gjithë vendin duhet të marrin vetë në dorë fatin e tyre. Ky është turi i dytë i takimeve të Patozit dhe mbështetësve të tij pas themelimit të lëvizjes për ringritjen e Partisë Demokratike. Në muajin korrik.